Përshëndetje gjithëve, mirë se u rikthyer në Albania Newscast. Në episodin tonë të radhës do ndalemi të flasim për situatën aktuale politike, një sesion parlamentar me shumë debate, me shumë diskutime, që sapo është mbyllur. Dhe pikërisht për këtë do flasim parë nga këndvështrimi i majorancës dhe kam kënaqësinë të kem të ftuar deputetin e Partisë Socialiste Ermal Pasaj, deputet i qarkut të Lezhës dhe një zë i ri cilësor që ka Partia Socialiste. Ermal, faleminderit. Kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Nga t'ja fillojmë, ka shumë çështje që do flasim për majorancën, por dua të ndalem pak tek reforma territoriale, meqense është shumë aktuale dhe ka shumë debate, diskutime. Çfarë po ndodh me të dhe jeni për ulje të numrit apo jo? Atëherë, unë kam qenë edhe pjesë e Komisionit Ndarjes Territoriale Administrative në fakt. Edhe komisioni e përmbylli misionin e tij në mujor që kishim në parlament. Me thënë të drejtën, filloi e gjithë puna aty u bë një punë e jashtëzakonshme, mund ta them këtë histori, edhe ishte për herë të parë në fakt, edhe kjo për merit edhe të dy bashkëdrejtues dhe bashkëkryetarëve të komisionit, si zotit Mazniku ashtu edhe zotit Boçi, që ishte hera parë që dy parti politike dalin së bashku në qendrat e çarqeve për të dëgjuar opinionet e qytetarëve, të ish zgjedhurve, të zgjedhurve mbi gjithë këtë procedurë. Pra, shkuan bashkë, kishte një masivitet pjesëmarrje, interesi ishte i lartë në fakt, edhe diskutimet atje pavarësisht se aty ku ka sasi, cilësia pastaj normalisht që nuk është e njëjtë, por ama kishte diskutime shumë diskutime. Për sa i përket pjesës së asaj se si u përmbyll, sepse ndoshta kjo është edhe pjesa e pikës ku juve po më drejtoni pyetjen. Në fund fare kishte ardhur një moment që disa pika të kalendarit nuk ishin izoruar. Konkretisht po them dëgjesa në qarkun e Korçës, mungesa disa kryetarëve të bashkive aty. Por këto vonesa në fakt erdhën si pasojë e shtyrjes së kohës, së shtyrjes së afateve nga ana e opozitës në përpjesëmarrjen qoftë edhe në miratimin e një kalendari. Pra praktikisht ato pikat të cilat nuk u zauruan nuk ishin thelbësore. Ajo që ishte thelbësore në fakt mendoj se ishte puna dinamike e dy pjesëve të ekspertëve, të cilët në fakt kishin bërë një punë voluminoze, një punë shumë të mirë. Në fakt, të dyja palët, pavarësisht se ne nuk patëm mundësinë që të njohim një raport të palës së ekspertëve nga ana e opozitës, në momentin që ne gjëja e parë që kemi diskutuar që nga fillimi ishte që ne që të bëjmë një reformë territoriale cilësore, kemi afate për të kapë, që duhet kapet treni i këtyre zgjedhjeve në formën që këto zgjedhje që afate fundi duhet të jetë tetori nëntori maksimum. 6 muaj para maksimumi tetori nëntori. Pra praktikisht kishte afat për hartën territoriale, për ndarjen e hartës territoriale, pastaj edhe për kompetencat, por për historinë e kompetencave pastaj mund të kishte edhe një vit më shumë. Sepse për diskutuar për kompetencat, kompetencat në fakt, ndërhyrjet te ligji 2015-s. Ata kishin kohë për të bërë më tepër. Kishin prap kohë, kurse pjesa e reformës nuk kishte, ishim limitet kohës. Edhe pjesa decisive në fakt, sepse ne kemi diskutuar pjesën politike, por ama pjesa e ekspertëve që është pjesa decisive, aty nuk kishte një dakordsi nga ana e opozitës, e cila edhe u largua nga komisioni. Ne normalisht pastaj në bazë të kompetencave që kishte komisioni, kemi paraqitur raportin ton nga pala e komisionit të majorancës, ku kemi bërë propozimet tona për hartën. Besoj se sot do konkludohet, është diçka thjesht procedurale tashmë që Partia Socialiste. Sa është numri që propozoni, Ermal? Do të thënë nga 61 që është aktualisht, sa propozoni? Ajo që nëse mund të thuhet gjithmonë, besoj se në raportin përfundimtar do mbahet një qëndrim qoftë edhe politik nga drejtuesi bashkëdrejtuesi i Komisionit Reformës Administrative dhe Territoriale, i cili do të jetë pastaj edhe shtërrues në gjithë atë çka do përmbajë ajo reformë territoriale. Ndërkohë, të gjithë ata që e kanë ndjekur reformën territoriale, diskutimet për ta ribërë atë, unë jam ata gazetarë që kam qenë 2015 e kam ndjek me shumë detaje çfarë bën atë periudhë kohe. U tha që do kishte kursim, do kishte shumë përfitime, etj. Dështoi diçka që duhet ripar pra nga reforma 2015-s apo çfarë? Pse duhet i ribërë kjo reformë? Reforma 2014-s
ka pas një anetimim nga ana e opozitës si një ndarje politike. Edhe nuk mori pjesë për të së vërtetës. Nuk mori pjesë. Kurse nga ana mazhorancës ka pas një shpjegim në fakt në numra dhe në fakte se si ka funksionuar. Pra, në qoftë se politikisht rreth e muaj si një reformë të shtuar, nga ana mazhorancës tregoi me numra se si ajo reformë ishte, me të thënë të drejtën, diçka shumë e nevojshme për Shqipërinë, për shtetin. Pra, e para punës, në qoftë se do flasim me terma dhe me numra konkret, mund të themi se ka një rritje të ndjeshme të investimeve në zonë nga vetë bashkitë, pra nga vetë financimet e bashkive, nga buxheti i tyre. Ka një rënje të jashtëzakonshme të numrit të punonjësve të aparatit. Pra, praktikisht po t'jap vetëm një shembull, Bashkia e Lezhës. Po kam qenë sekretar bashkie. Në qoftë se ne marrim punonjësit që kishte atëherë në kohën e komunave, numri i aparatit thuajse është ulur me 70%. Edhe këtu po flasim për njësitë të veçërisë vendore, ne e dim shumë mirë se historikun se si kanë funksionuar njësitë e veçërisë vendore në Shqipëri. Pra praktikisht kishim të punësuar njerëz që merrshin rrogën pa shkuar te puna, sikur se kishim njerëz që merrshin rrogën duke shkuar te puna, por ama rrogën e merrshin për një ditë, ose kur s'kishte lekë merrshin pas 3 muajve të dy për një herë. Trajtoheshin njësoj. Pra praktikisht duke bërë sot një aparat më funksional, duke bërë sot një bashki me kompetenca, por se kompetenca nuk është vetëm një akt ligjor apo një procedurë që diçka që i jepet njësisë administrative apo njësisë veçërisë vendore. Është edhe buxhet. Pra ti mund të orientosh 1, 2, 3, 4 politika, por ama sa zoja je ti që të bësh të furnizosh me politika, të influencosh me politika e cila pastaj konkludon edhe me një farë pasurimi të buxhetit, që ti jesh kompetente, ti jetë kompetente për punët e tuaja. Gjithashtu pastaj edhe duke rrit edhe mundësinë e kapacitetet njerëzore administrative që kanë atje. Për qenë me i zoti për të bërë projekte, për qenë me i zoti për të thithë projekte, sot e kemi të qartë, kam shembullin e Bashkisë Lezhës për shembull. Shembulli i Bashkisë Lezhës, Bashkia e Lezhës ka marrë shumë financime sepse ka shumë konkurruese në projektet që çon. Jo vetëm në qeveri, jo vetëm nga buxheti i shtetit, por edhe buxhetet huaja. Janë bërë shumë punë në Lezhë nga projektet konkurruese që ka pas. A do e kishte bërë këtë Bashkia e Lezhës më përpara kur kishte komuna apo bashkia vogël? Ai kishte kapacitetet njerëzore. Pra, thjeshtësisht, burimet më të mira njerëzore të gjithë territorit të Bashkisë Lezhës sot përmbledhen në një institucion që është Bashkia e Lezhës. Këto do të kishin qenë të shpërndara dhe ne e dim shumë mirë performancën që kanë pasur secila prej tyre. Të paktën këtu të them për Lezhën që kam qenë edhe kompetent ta kam ndjek. Përveç Lezhës, se ti e njeh shumë mirë edhe ke qenë edhe drejtues nivelit të lartë, dalim përtej. Cila kanë qenë bashkitë ose me zona që kanë patur performancën më të mirë dhe cilat me performancën më të keqe? Nëse mund thuhet, po besoj kjo nuk është sekret se statistikat janë aty. Jo, statistikisht bashkitë e vogla normalisht që kanë pas një performancë diçka më të dobët sa i përket pjesës ekonomike dhe financiare, pavarësisht se ka pas edhe bashki të tjera të cilat pastaj kanë pasur një performancë ndoshta kjo lidhet edhe me pozicionin gjeografik të bashkive. Kryesisht bashkitë bregdetare kanë qenë bashkitë më të shnoshta ekonomikisht, kryesisht kryeqyteti, pastaj qendra që është një njësi komplet tjetër dhe duhet të ketë një status komplet tjetër. Qytetet e mëdha po ashtu. Pra praktikisht ndarja territoriale, në qoftë se e shohim në nivelin e organizimit, ka pas nevojë sepse u bën 10 vjet. Pas 10 vjetëve ne kemi nxorrën ca konkluzione. Pra, praktikisht këtu nuk bëhet fjalë që hajde të marremi, tulemi edhe të ndajmë hartën në 1, 2, 3, 4, 5 bashki sipas këtyre preferencave. Ajo çka është të nxjerrim që tek harta të shkojmë bazë treguesve që këto kanë. Edhe në fakt kjo ka ndodhur. Pra, qoftë niveli i pjekurisë së buxhetit, qoftë mundësitë atyre që kanë si buxhet, qoftë mundësitë e tyre që kanë si kapacitetet njerëzore, qoftë mundësitë e tyre për të zhvilluar politika, qoftë mundësitë e tyre për të zhvilluar kapacitetet e veta. Pra praktikisht gjithë ajo që vjen në atë propozim për ndarjen territoriale vjen si pasojë e asaj e treguesve që vinë. Pra nuk është historia që hajde bëjmë një hartë tash,
se duam ne ta Pra, bëjmë marrë. është në bazë performance. Patjetër që është në bazë performance, por është edhe diçka tjetër. Për shembull kishim rastin e para pak ditëve, kishim rastin e një diskutimi, unë vi nga qarku Lezhës, që ishte për pjesën e Mirditës. Në Lezhë është Bashkia e Mirditës. Të them të drejtën, unë isha pjesë e Komisionit të Ndarjes Territoriale dhe Administrative, por isha i vetmi që nuk reagova për një furtunë gotë që përfaqësues të opozitës dolen me deklarata që mos luani Mirditën, nuk duhet të shkrihet Po i kam ndjekur Mirdita. Po, një fortunë gotë shumë e çuditshme në fakt, sepse e para punës Mirdita nuk është vetëm një identitet krahinor. Mirdita është edhe identitet historik. Edhe Mirdita ka qenë përpara se ne të jena këtu, Mirdita është prapë e Mirdita do të jetë përgjithmonë. Pra praktikisht ajo çka përfaqëson Mirdita nuk është një vendim administrativ. Ajo apo ligjor. Mirdita përfaqëson shumë më shumë se sa për të mos diskutuar asnjëherë. Edhe ekzistenca që Mirdita të jetë bashki, a mos të jetë bashki, në atë komision nuk është diskutuar ndonjëherë. Pra nuk është plan për ta fare, nuk ka qenë ndonjëherë kjo historia. Por ama pastaj në momentin që ti nuk ke argumente politike apo propozime të mirëfillta politike në shërbim të banorëve atje, do bësh politikën krahinore. Pra si që është politika nacionaliste. Mund të qetësojmë të gjithë banorët e Mirditës që nuk do është fakt tashmë. Është fakt, ka qenë. Pra nuk ka pas asnjë me qetësu sepse ka qenë fakt. Mund ta thash edhe herë. Mirdita nuk ka qenë në plan. Mirdita është shumë e madhe, Mirdita është shumë e madhe që të diskutohet në gjëra kaq të vogla. Pra nuk duhet të shkojë mendja kujt, as i ka shkuar mendja kujt që Mirdita duhet apo mos duhet. Kemi një situatë shqetësuese për banorët e zonës, flasim gjithmonë në Prenjas. I druhet Partia Socialiste që mund të ketë protesta në bashki të ndryshme nëse do të mbyllen Prenja, se ishte një prej tyre, por mund të ketë edhe të tjera. Arber, sipas dijenisë time, shumë kohë më përpara, ndoshta gaboj, po Librazhi dhe Prenja si bashkë kanë qenë. Sipas dijenisë, po këtë nuk e di. Ata thonë nuk kemi qenë asnjëherë, jemi ndryshe. Atëherë po e marr se ata e dinë më mirë se unë. Banorë flas gjithmonë. Ajo çka është ajo çka del nga kjo reformë e re, po e quajmë tashmë, është propozuar që të ndodhë, është koncepti i qytetit. Pra praktikisht, në qoftë se të kthejmë që të dalë pastaj prapë te pjesa e Prenjas dhe Librazhit, po kthejmë prapë ke çfarku jam. Në qoftë se në bashkinë e Mirditës, po marr prapë shembull bashkinë e Mirditës, ne kemi dy qytete. Kemi Rrëshanin, kemi edhe Rubikun. Janë dy qytete, të cilat përfaqësimin në Këshillin Bashkiak do ta kenë secili me kuotat e veta. Pra në qoftë se ka 20 anëtar të Këshillit Bashkia e Mirditës, 5, 6, 7 në bazë numrit të popullsisë do të jenë përfaqësues që do zgjidhen vetëm për Rubikun. Pjesa tjetër do zgjidhet vetëm për Rrëshenin, edhe gjithë do bëjnë Këshillin e Bashkisë Mirditës. Gjithashtu, administratori i qytetit është automatikisht edhe zëvendës kryetari i bashkisë. Pra praktikisht në çdo qytet sot, se nëse kjo ishte edhe gjëja më e mirë në fakt që unë mendoj se ka dalë nga kjo reformë, çdo qytet sot në Shqipëri do ketë një administrat të vetën edhe do ketë një nivel tjetër tashmë të drejtimit. Pra, në qoftë se një bashki me dy qytete do ketë kryetarin e bashkisë qytetit baza, edhe do ketë edhe zëvendës kryetarin e bashkisë që është administratori i cili do të jap shërbimet atje në qytet. E njëjta histori është edhe Prenjasi. Pra praktikisht do ketë kuotat e veta përfaqësuese në Këshillin e Bashkisë. Që ta kuptojmë pak më mirë këtu, ndjes. Pra nëse do ketë shkrirje me Librazhin, në kryetari i bashkisë Librazh Prenjas do të jetë i Prenjasit. Po patjetër. Edhe do të jetë aty në Prenjas, do ketë zyrën Prenjas, do japi shërbimet në Prenjas, edhe anëtarët e Këshillit do të jenë. Pra nuk mundet për me ndodh që në zgjedhjet vendore, anëtarët e Këshillit për shkak edhe të numrit popullsisë që ndoshta Librazhi. Kjo do ndodhi me gjitha bashkitë që do mbyllen. Kjo do ndodhi me gjitha bashkitë e Shqipërisë. Po, marrim bashkinë e Lezhës. Bashkia e Lezhës ka dy qytete. Ka qytetin e Lezhës dhe qytetin e Shëngjinit. E njëjta histori do jetë edhe për bashkinë e Lezhës. Pra, njësia administrative Shëngjini, qyteti Shëngjinit, do ketë administratorin. Njëkohësisht do ketë edhe zëvendës kryetarin e bashkisë, detyrueshëm ligjërisht që do të jetë nga Shëngjini. Pra, në Këshillin e Bashkisë, Bashkia e Lezhës ka 41 anëtar të Këshillit. Pra po marrim për qytetarët, shërbimet nuk mbyllen në qytet. Jo, absolutisht jo. Pra, qendrat urbane do të jenë përsëri
të aksesueshme dhe nëse më përpara ne nuk kemi pas, ta zëm Mamurras, nuk e kemi pas këtë lloj të funksionimit, tash Mamurrasi si qytet do ketë njësitë administrative me më shumë shërbime edhe me administratorin që është zëvendëskryetari i bashkisë. Dhe për ta mbyllur diskutimin për reformën territoriale, nëse opozita nuk e jep votën e saj, do ta votoni vetëm? Në vjesht flasim gjithmonë. Atëherë, ne është bërë një punë voluminoze, edhe është bërë një raport, është bërë një propozim, edhe nuk mundet për me ndodhë, që ta kthej pak në terma kështu, të bësh 9 muaj edhe mos dalish kurrkun. Patjetër që do dalim, patjetër që është dalë me propozim, edhe me patjetër që unë mendoj se ne vjesht do kemi një reformë territoriale administrative. Më kujtohet edhe kur ishte Indjeri Bashkim Fino, deputeti PS-s në 2014 i bëri një intervistë sepse votimi për reformën e atërshme territoriale u bë 2015. Dhe një ditë diskutimi ishte, opozita nuk mori pjesë dhe tha ne do ta çojmë para vetëm nëse ata nuk na bashkohen. Dhe ashtu ndodhi. E mira do ishte të kishte diçka, të përbashkët, por në fakt vullneti atyre nuk ka qenë që ditën e parë. Duhet të them që ta mbyllim vëllai diskutimin, ne vetëm për të miratuar kalendarin e zhvillimeve të komisionit kemi bërë 2 muaj e gjys. Jo sot, jo nesër, jo sot, jo nesër. 2 muaj e gjys. 2 muaj e gjys kemi. Mirë, ndrojmë pak temën e diskutimit, shkojmë tek ajo që ka qenë zhvillimi më i fortë i këtij viti, por ndoshta i këtij 10 vjeçari që lidhet me protestat para kryeministrisë. Po vjojnë përsëri, më jep komentin tënd. Malti je një deputet i ri, je larg asaj influencës, po them, negative të problemeve që mund të ketë patur qeverisja, por gjithsesi je përfaqësues i Partisë Socialiste. Si ke parë gjithë këtë qasje që ka protesta, gjuajtje me vezë, kritika online, sulme online, shumë intensive? Atëherë, dinamika protestës ka ndryshuar edhe opinionin, në thënë drejtën. U bën ca ditë tash që u bën 50 ca ditë. 60 ditë hyri. Po, kemi hyrë në ditën e 60 të zhvillimit protestave, edhe unë nuk kam qëndru nuk kam nejt pa qëndrimet e mia, që i kam bërë normalisht edhe publike edhe në daljet publike në media, por ama edhe në rrjetin social. Ajo që ka u pa fillimisht në ditët e para të protestës, them të drejtën, unë mendoj që mos të bëhemi përsëritës her pas here të këtyre diskutimeve. Ajo që ndodhi në ditët e para të protestës, fillimit para protestave, nisja për rastin e Zvërnecit, që të them të drejtën, diçka e tillë ndodhi edhe dikun ja 3 muaj përpara edhe në Rjoll, edhe unë pata majti qëndrim për atë, ishte shumë e drejtë. Dalja qytetare, përkrahja qytetare e problemeve, thënia problemeve të përditshme, normalisht që qëndrojnë. Edhe ne kemi thënë këtë. A ka probleme? Patjetër që ka probleme. Pse vinë problemet? Atëherë, ne themi që problemet vinë për shkak të rritjes pritshmërive, që është shumë normale. Ndodhin në një vend ku në vitet e fundit ka pas një zhvillim me hapa shumë shpejta. Mendoj unë. Edhe pastaj evolimi deri në atë protestën që është sot, deri në atë protestën para parlamentit, unë jam deputet normalisht, nuk jam komod. Unë pranoj kritikën, pranoj gabimin, patjetër. Jam kritik, mendoj unë, ku duhet, por ajo gjaja që nuk pranoj unë, është pranoj edhe të fyem kur kam gabim. Okej? Që është njerëzore historia. Por gjaja që nuk pranoj unë, është që vi, ta ne të mohem, të fyhem, të gjuhem, nga kush? Jo, ti nuk e bën këtë. Pra, ty personalisht, me sa të kam ndjek, ke qenë zë atje. Po. E kem shtet protestën. Unë e mbështes, Okay. nuk e fshe. Okej. Po si jam për akte të tilla nuk jam, të jemi sinqert. Kush do të më gjujë mu me vezë, Arber? Kush më gjujë mu me vezë? Pra, ato personazhet që janë atje. Madje më lejo ta bëj një intermezzo shumë shkurtër, Patjetër. edhe për përplasjen me policinë, unë nuk jam, sepse në fund ditës ata nuk janë Edi Rama, nuk janë ministri, nuk janë ministrat, dhe në fund ditës janë shqiptarë me shqiptarë janë të punësuar, do ruajnë rendin, do ruajnë sigurinë. Unë nuk jam për dhunë, sepse po të jetë për dhunë, e ka bërë Partia Demokratike, dikur e ka bërë PS-ja. Nuk jemi për dhunë asnjëri, nuk e dyshoj fare. Po ky është qëndrimi Ajo im, që po diskutoj unë. Se desha ta thoja se kam patur
Ndjese. Kush do të më gjujë mu me vezë? Kush po më gjujë? Kush po del aty me më gjujë mu me vezë? E pse po më gjujë mu me vezë? Pra, u bën ca ditë, u bën ca herë që ndodhin. Ato personazhet aty janë personazhe publik, sepse ata kanë llokrenari këtë historinë. Dalin atje dhe e bëjnë këtë, ne e bëjmë. Njerëz s'kan punuar herën, s'kan punuar ditë në punën e vet. A di kush po më gjujë mu me vezë apo? Mu po më gjujnë me vezë fëmijët aty që s'kan lënë xhapa ban në këtë shtet. Që kanë vjedhur poste shtetërore. Që kanë pas deputet prindrit. Pse janë fëmijë deputetësh? Nuk i njoh. Atëherë nuk po flas me emra se unë nuk i vlerësoj fare, unë kam 5 heq këtë historinë. Unë po marr ja ata që vinë nga Lezhë. Njerëz që s'kan punuar ditë në jetën e tyre, s'kan pas nevojë. Për çfarë do të më? Ku ka protestë në Shqipëri? Ku ka protestë në Shqipëri? Ata shkojnë protestë. Se normal që ke për shkuën protestë të arbër se ç'a bën ti kur shohësh mëngjes? S'pun s'ke, ma nana e baba. Jenë rregull ti. Por një punë civile vet nuk e kanë. Me thanë kanë bë këtë punë. A kupton? Ndërkohë, ata vinë dhe më nëtemojnë mu që paktën qysh 20 vjeç s'kam neti ditë pa punë jetën time. Kam punu privat shumë kohë përpara se me fillu po punu në shtet, përpara se mu bë kuadër. Edhe këto personazhe nuk e pranoj që të vinë, të më drejtojnë gishtin mu, edhe të më thojnë mu që ti je deputet i shitun, se shitun i thonë opozitës ata, po unë nuk i përfaqësoj. Nuk i përfaqësoj as duam të përfaqësoj për 1000 vjet. Demokracia është një sistem ku logjika e numrave prevalon mbi logjikën e individit. Edhe unë jam për menaxhu 830.000 qytetarë të tjerë e jo menaxhu 2-3 që s'përfaqësojnë as ty, as popullin, përfaqësojnë vetëm veten në mënyrën më shëmtuar. Nëse se opinioni e mbi protestën, patjetër është opinioni i deputetit i cili fyhet, i cili sulmohet, edhe është bëha padurueshme, është bëha të mëshme. Sulmin rrjetet sociale që të shajnë nanën, babet, do burrat tronë aty dhe ta bëjnë edhe e bëjnë me shumë krenari më burr. Të shkoj deri në pikën që budallalliku të bëhet me shumë krenari vetëm te ato personazhe shef. Edhe pastaj shkojmë ke pjesa që është ajo që e thash edhe dikun tjetër në një më përpara. Ky është epilogu më i shëmtuar që po i bëhet asaj proteste. Epilogu më i shëmtuar. Nëse ajo fillimisht filloi me ca xhana që realisht edhe unë mendoj që duheshin po absolutisht, po kush është dakord me dhunën e Zvërnecit? Askur kush nuk është dakord. Ai që është dakord me atë mos shoh më mirë, si e themi ne kështu. Por ama kur vjen pika që shkon në akte të tilla, e kryesisht nga njerëz kot, të cilët nuk përfaqësojnë asgjë, edhe nga njerëz të Partisë Demokratike, atëherë çfarë duhet mendoj? Çfarë duhet komentoj prapë? Reflektimet e qeverisë, reflektimet e kryeministrit kanë qenë se ne duhet përmirësojmë, ne duhet vazhdojmë. Por ama kemi kontratë me qytetarët, edhe në bazë të asaj kontrate që kemi me qytetarët, patjetër që performanca jonë duhet të jetë në tjetër niveli, sepse pritshmëritë e qytetarëve sot janë tjera. Ne jemi ashtu që do të hyjmë be. Besa që propozoi zoti Rama, e keni lexuar, çfarë përmban në vjet përgjithshme? Besa, manifesti i kryeministit Besa, beson nuk është vetëm një reflektim emocional, sepse ndoshta mund të shihet si diçka, një reflektim personal dhe emocional i kryeministrit. Ajo është një reflektim jashtëzakonisht i vlefshëm, e mendoj unë, në marrëdhënien që jo vetëm kryeministri, por gjithë secili, jo vetëm antari i Partisë Socialiste, edhe por përfaqësuesi i shtetit, po edhe në punë si më i thjesht, duhet të bëj thjeshtën. Pra, duhet të shërbej qytetarit. Kjo është përmbledhja e gjithave. Pra, ka ardhur një moment që me thënë të drejtën duhet të ngrejmë ca pika diskutimi mbi formën se si ca gjëra funksionojnë. Pra, praktikisht një ndër gjanat që është njerëzore, jemi në Shqipëri patjetër, por një ndër gjanat që unë do të jam kundër për shembull, që do kisha dashur të ishte diçka më ndryshe është WhatsAppi. Pra, që unë duhet shkruaj ty në WhatsApp si deputet, duhet shkruaj ty ma shif këtë punën, kjo edhe pastaj unë të kem prioritet për këtë punën. Unë më thënë drejtën, unë e praktikoj shumë pak personalisht këtë ndërhyrje në punë të tjetrit. Por edhe kjo historia tash që për çdo punë hajde shkojmë të shkruajmë deputetit në WhatsApp, të shkruajmë kryetarit në WhatsApp, të shkruajmë këtit që të zgjedhim hallin, ata e shkruajnë se ndoshta dikush atje poshtë si ka shërby. Pra nuk është se shkruajnë për luksit. Qartazi ka një arrogancë, patjetër dhe korrupsion që lidhet në nivelin e drejtorëve, mendoj unë. Se
nuk është përgjegjësi e deputetit. Deputetit në funditës po dojnë, nuk është se ka në gjithë madhe në dorë për punësimin ose gjëra të tjera. Ka gjëra, nuk diskutoj. Ka evolu edhe perceptimi i njerëzve për deputetin. Nuk është ma. Domethënë, lënë këtë pjesën mediatike që deputetët, ne fëmijët e deputetëve, çfarë bëjmë ne deputetët, domethënë, në qoftë se kjo legjislaturë ka një format tjetër, përveç pjesës së bullizimit mediatik që i bën disa kolegeve të mia atje, apo përveç pjesës së anetemimit, unë e kuptoj shumë mirë këtë arbër se në fund ditës, sot deputeti është përfaqësuesi i popullit me kuptimin e plot fjalës. Edhe këtë e them pa asnjë lloj ekivoku. Sot deputeti përfaqëson atë fshatarin atje, përfaqëson atë komshiun e vet apo atë të njoftunin e vet apo njeriu e lagjës apo njeriu e fshatit tjetër, po e përfaqëson. Deputeti, ai ka akses te deputeti të thot hallin e vet, dhe deputeti pastaj në bazë të mundësive për të ndërhy për t'ia zgjedhur hallin e vet. Më përpara, ndoshta për këtë anë temohen deputetët sot, sepse deputetët sot nuk kanë asnjë lloj lidhje edhe nuk e kanë me botën e medias apo botën e biznesit, apo deputeti nuk është më ai që vite aty dhe të thotë hajde këtu se këtë punë ta kryejun e këtë punë ta bëjun. I forti i pari i zonës. Nuk është i forti i zonës. Deputeti është përfaqësuesi i zonës. Edhe sot më shumë se asnjëherë tjetër deputeti është përfaqësuesi i popullit, është edhe popull vet. Paktën kështu. Do ndryshoj kjo Ermal pjesa e drejtorokracisë, ka quajtur Elisa Spiropali. Është një term që ndoshta mund duket pak i çuditshëm, por është një term që qëndron, sepse edhe unë mendoj, si e thash, ka drejtor nivelin e mesëm, nivelin e lartë, po pse jo, dhe nivelin e ulët, të cilët janë arrogant, dhe pjesa më e madhe besojnë dhe te perceptimi i korrupsionit, nga ata buron. Dhe këtu flas nivel qendror dhe nivel lokal. Arber. Historia e drejtorokracisë në fund ditës çfarë kërkojmë? Kërkojmë të kemi një shtet të ndomë nga partia. A bim dakord për këtë? A kërkohet kjo? Normale është, kjo është normale. Shteti është kënej, partia është. Me letra dhe është ashtu me letra. Okej. Nuk është vetëm me letra ashtu. Pra, praktikisht, ti ke sot kabinetin e qeverisë. Nga kabineti i qeverisë që kemi ne, ministrat, sa prej tyre kanë aktivitet politik. Sa prej tyre vijnë nga Partia Socialiste. Pra, aty ke më shumë se gjysmën e kabinetit që nuk vinë nga strukturat e Partisë Socialiste, por janë teknikët, njerëz teknik. Okej? Pra, në qoftë se ke këto ministrat, po pse pastaj që ka partia shtet? Pse që ka drejtori, një anë thuhet që, dëgjoj, ka drejtora që s'kan qenë asnjëherë ke partia. Në anë tjetër thonë, partia është shtet edhe shteti parti. Në anë tjetër do të ka ministra thotë që s'kan qenë asnjëherë te partia. Pastaj që ti jem korrekt. Thotë Osebe Odiri në kufi të zgjedhje, një kufi shumë i lehtë mes shtetit dhe partisë. Osebe Odiri flet, e kam lexuar atë raportin e Osebe Odirit patjetër, Osebe Odiri flet për procesin zgjedhor. Pra vjen një term që është marrë nga ata. Flet për procesin zgjedhor, që kanë, nuk e thot tekstualisht kështu, por ndër të tjera ndër të tjera përmend edhe këtë. Pra, praktikisht, nëse po flasim për pjesën e drejtorokracisë, unë nuk bi dakord fare me këtë pjesën e kësaj. Pra, ajo është një strategji politike. Unë mendoj se asnjëherë më përpara një shtet shqiptar nuk ka pas drejtues në nivel teknik sa ka sot. Edhe unë mendoj, unë jam njeri politik edhe ta them unë këtë histori nuk është ndoshta nuk është normale në sensin se unë jam njeri politike do kisha tash ishte politike. Por ama, jo çdo lloj pozicioni duhet të jetë teknik. Normalisht që një parti politike për të implementuar politikat e veta, për të dhënë përpara politikave të veta, normalisht do të bëjmë me njerëzit e vet. Sepse unë të kuptoj ty më mirë, ti më kupton mua më shumë në momentin që unë ti punoj me një tjetrin. Por ama deri në far nivelit. Pastaj niveli tjetër patjetër më duhet të jetë teknik, se duhet të jetë patjetër politik. Kjo historia që punove për PD do vishin punë, punove për PS do vishin punë, por deri kur do shkojmë? Po jena shtet që do hym Bashkimin Evropian. Jemi shtet i BE-s, do kemi një mendësi tjetër. Edhe ky kryeminist ka bënë më mirë se asgjë tjetër, në fakt unë nuk bi dakord për asnjë moment atë tjetër histori pastaj për opinionin e kafeve që hajde të themi këtë muhabetin, jo po kështu bën, jo po kështu s'bën. Këto janë historinë e tjera. Nuk merren raste individuale, nuk merret një rast apo një tjetër për të krijuar mendimin e përgjithshëm. Ndërkohë, dua të kaloj në një tjetër diskutim që lidhet përsëri me këtë, debatet në PS.
je një deputet i ri, por ke eksperiencë në PS, ke qenë në struktura. Gjithjetën kam qenë PS. Në struktura. Po flas në nivelin e përfaqësuesit ligjor dhe të legislativit. Më jep një koment për këto debatet e fundit, tezat e zonjës Shpirpali, nëse gjithmonë do të thuash diçka. Nuk e kam pas, nuk e di, unë të grupi parlamentar jam, por nuk e kam, nuk më ka ardhur akoma, nuk jam njoft me atë çka Elisa ka shkruajt. Edhe me thënë drejtën, qëndrimet e asaj i zonjës Shpirpali unë i kam njeh. I kam njeh edhe më përpara, por nuk është se përbën një lajm Partia Socialiste periodikisht her pas here ka pas të tilla diskutime. Dhe Partia Socialiste është një organizëm që ngranazhet e saj gërsasin kur lëvizin, normalisht zoni gjithë secilit ndëgjohet. Edhe për sa i përket pjesës së demokracisë në parti, nuk domethënë është një pjesë që unë e bëj muhabet edhe e mbroj pa pik problemi të formën se si funksionon Partia Socialiste. Por ajo që duhet për me ditë është kjo, që Partia Socialiste është një parti që është në pushtet mandatin e 4. Edhe unë e di këtë. Partia Socialiste ka ndërmarrë reforma si as kurkush më përpara në këtë vend. Edhe unë e di këtë. Partia Socialiste do integrojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian, duken shumë kështu, duken shumë kështu si klishe, po edhe unë e di këtë. Partia Socialiste sot këtë nuk e di. Se kjo është një që nuk dihet aq e sigurt. Atëherë, te reformat jam dakord, po te integrimin BE unë do doja mos hidhje bast. Unë e di këtë nuk lejon bastet me. Tani unë e dua që të jetë Shqipëria në BE. Nuk lejon bastet me lejt, vetëm bëhet online. Edhe unë e disha edhe këtë. Sot Partia Socialiste ka fituar 83 mandate, ka marrë 830.000 vota. Pra e di edhe këtë. Atëherë, të gjitha këto kanë ndodhur me këtë strategji të funksionimit të Partisë Socialiste. Me kryetar Partisë Socialiste Edi Ramën, kryeministri. Edhe për sa kohë, për Partinë Socialiste si strukturë politike, për shtetin shqiptar, si shtet shqiptar i administruar nga kjo majorancë, këto janë suksesshme. Atëherë për çfarë duhet më ndërru strategji? Për çfarë duhet të themi ne që jo shkon kjo, për sa i përket pjesës strukturore politike të Partisë Socialiste. A është anashkalu një pikë e statutit? A s'është anashkalu një pjesë e statutit? Këto janë diskutime të tjera, hajde rregullojmë statutin. Por amane, qoftë se ne kemi qenë edhe vim sot me 830.000 vota të drejtojmë Shqipërinë, kjo ka thënë që gjëja ka funksionuar, kjo strategji ka funksionuar. Në qoftë se ti pastaj ke mendimet e tuja, edhe mendon se kjo strategji nuk na jep ne 83 mandate, po na jep 95, apo fitojmë gjitha tjerat, hajde hedhi, i ka hedhur shumë mirë proceduralisht sipas statutit e ka bërë. Kam idenë se do vini një moment që do diskutohet edhe do patjetër që do marrën vendime për këtë. Nga situata e krijuar nga protestat, Ermal, është folur në PS për zgjedhje të parakohshme apo është jashtë diskutimit? Se flitet jo vjeshta, jo. Besoj i ke ndjekur atë diskutim. Patjetër që kemi ndjekur ne jemi njerëz politik. Edhe patjetër që jemi pjesë edhe e diskutimeve edhe të marrjes së feedbackut nga këto. Asnjëherë nuk është diskutuar kjo historia. Të paktën unë nuk e kam thashë më kujton tipa e mendoj. Në fakt nuk është diskutuar kjo historia për çfarë sensi ka. Ne para në 2026, ose në 96, kur OSBE-u deri shkruante që zgjedhjet u realizuan, por nuk arritën minimumin e standardit demokratik. Jena në 2026, në 30 vjet mbrapa. 30 vjet mbrapa diskutojmë ne që bëmë para një vitit një palë zgjedhje, edhe i këti se du të viun, si jam dakord, se më pëlqen ti mu, i këti se du më ardhun, sepse unë nuk vi me vot. Ke i kontratë me qytetarët, nuk është ashtë e thjesht. Po edhe është një histori precedenti pastaj. Që kjo histori, demokracia kështu funksion, thashë edhe herë. Ore, demokracia është një sistem ku logjika e numrave prevalon mbi logjikën individuale të gjithë secilit. Në qoftë se ti don, nuk je dakord, i ke alternativat e tuja. Hajde, hyn zgjedhje, hyn parlament, mos shko të marrë ato letat me ikë me vrap. Po hajde dhe bëj debatin cilësor, patjetër që me thonë të drejtën, unë e kam thënë më përpara, është shumë e çuditshme. Ora është gjë më normale në botë që të shohësh të protestosh kundër qeverisë apo një politike. Pra, ne kemi pas në Shqipëri protestën e armëve kimike. Unë personalisht kam qenë shumë pro asaj. Nuk kam qenë kundër protestë, nuk kam qenë pro protestës, kam qenë kundër me hek armë. Unë isha që kjo gjëja të ndodhte. Nuk isha kundër armëve kimike. Po të protesta e studentave që kishin drejt. Pra, politika të caktuar në momentin që ky kryeministër që është sot reflektoi.
reflektoj majti qëndrim. Unë mendoj, nuk e di fix situatën, por unë mendoj që nuk e ka pas lehtë për të marrë një vendim të pjesa e armëve kimike, sepse kishte avancu. Kam qenë gazetar terreni dhe ishte marrë vendimi 2 ditë para, dhe ishte shumë presion i madh, Shtetet Bashkuara të Amerikës, lëndët kimike, ato kanë qenë lëndë kimike në thelb. Armë quhet në ashtu i metë. Ngeli armë kimike, po ato ishin lëndë kimike dhe unë mendoj që është bërmi që nuk u pranuan, po ky është mendimi im. Unë mendoj të kundërtën, sepse unë mendoj të kundërtën. Do ishte një kontaminim, por nuk është kjo, kontaminimi i sigurt në një tokë shqiptare dhe ato lëndë që nuk azhjesohen, s'ka problem se i mori Italia. S'ka çfarë. I mori Italia se ka tokë. I futën kontenjera, histori e gjatë. Përfundimisht i mori Italia, ne nuk dyshimet thonë që i kanë çuar në Afrikë, histori e gjatë. Pastaj, gjithë kjo pjesa e diskutimit, se unë, domethënë, mundem për me thënë që për pjesën e këtyre protestës, më falë tash ne ngelem se ashtu në diskutimin po më ndërhyjnë e tje dhe ndaven. Jo, po flisim për zgjedhjet të parakoshme. Po, për zgjedhjet e parakoshme ta dhash përgjigjen. Pra praktikisht nuk është diskutuar asnjëherë, nuk është se kemi pas një diskutim për pjesën e kësaj. Dhe vjeshta nuk do ketë surpriza, po themi. Besoj se vjeshta do ketë në vjeshtë besoj se do fillojë një sesion i cili normalisht që do të ketë një dinamik, sepse edhe reflektimi që na paraqet kryeministri, strategjia e re e Partisë Socialiste nuk është se është diçka e cila do ngelet vetëm në praktik apo në teori, por normalisht do reflektoj, besoj unë, edhe të një dinamik e cila do jetë në punën e legislativit Kuvendit të Shqipërisë. E duke i shtu këtu edhe dinamikën që ne kemi me parafrimin e ligjeve për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, pastaj unë shoh se do ketë një dinamikë të jashtëzakonshme ky sesion parlamentar. Unë mendoj që do jetë e vështirë, sepse zoti Rama foli për empatin. Empatin, ti jesh empatik është e vështirë, por gjithsesi ose ta konkretizosh empatin, një ndjenjë, ti ke mbaruar psikologjinë, ti e di shumë mirë, por gjithsesi dua kaloj një tjetër diskutim normal, si deputet i ri, si është të punosh me kryeministër Edi Ramën? Pra po flas sekretar partie. Atëherë po si është punosh. Kryeministri bën një punë tjetër. Është në ekzekutiv. Ne jemi në legislativ. Po, por gjithsesi bënim mbledhjet, jepni sugjerime, keni diskutime. Shive, ajo që është ne kemi çdo të hanë bëjmë mbledhje e grupit parlamentar. Edhe një herë në muaj bëjmë mbledhjet e grupit parlamentar bashkë me qeverinë në pallatin e brigadave. I kemi bërë të përmuajshme, u bën sa muaj që po bëjnë të përmuajshme. Edhe aty pastaj ka gjithsesi diskutime për ato çka mendon qoftë për politikat që bëjmë, qoftë për diskutimet deri në më të vogla. Pra kemi pasur diskutim shumë gjatë një moment për kadastrin shtetënor. Pra ishte drejtoresha kadastrës, kemi bërë një diskutim shumë gjatë me problematikat që dalin, sepse normalisht ai është një institucion me ndjeshmëri të madhe, sepse marrëdhëniet me kadastrin shtetëror janë të gjitha për një herë. Kanë shumë qytetarë. Normalisht duhet të them drejtën tash edhe është edhe një institucion që perceptimi publik ka si të korruptuar. Nuk po them se ka si të korruptuar, po them që nuk e kanë lartësinë e disa institucioneve tjera. Edhe normalisht nis për kësaj drejtoresha erdhi, ne kemi diskutuar shumë gjatë për atë. E normalisht për gjitha kemi diskutuar atë që shohim të arsyeshme. Pastaj janë sa të tjera që unë shoh në rrafshin personal, janë sa të tjera që janë vendime politike. Edhe për vendimet politike, tash unë deputet jam, tash edhe kjo historia që ky deputeti marr rastin që ta konkretizoj me këtë që dua të them. Marrëveshja me Shtetet Bashkuara të Amerikës për armet. $302 milionë. $302 milionë, që ajo që morin ai iku me vrap. Them drejtën, unë po ta lexoj 20 herë atë. Unë e marr vesh, unë e kuptoj në terma ekonomike, interesat si do paguhen deri këtë pjesën. Por për pjesën se çfarë armësh do blihen, si do vën, ku do, unë s'marr vesh në këtë, bëj kot. Do të deputet jam, po jo domosdoshmërisht do të marr vesh nga kjo historia. Edhe nuk e kam, më kam mjaftu ajo çka na tha në relacion ministri financave, për të ngrit një opinion mbi atë marrëveshje. Po jo
nuk shkova për ta lexuar sepse nuk marr vesh. Ku marr vesh unë nga armët? S'marr vesh. E dal aty të them tash që të tjerë që marrin vesh nga armët u frymëzuan nga kjo historia dhe pastaj po, si zoti Rama nga afër? Keni komunikime, pranon sugjerime sepse ideja është që është diktator, nuk pranon, vetëm imponon. Si është Rama nga afër, Ermal, në sytë e një deputeti të ri në Partinë Socialiste? Nuk e di si është zoti Rama në sytë e deputetit të ri, unë di si është zoti Rama në sytë e mi. Është një kryeminist shumë i mirë. Edhe për sa i përket pjesës së komunikimit, unë kam komunikuar me Ramën kur kemi qenë në opozitë. Kur kemi qenë në opozitë, unë isha kryetar Freshit, kemi diskutuar, kemi komunikuar edhe me telefon, kemi komunikuar edhe fizikisht 4-5 herë. Një, ka kaluar shumë kohë. Themi pa kohën aktual. Zoti Rama ka ndryshuar shumë, besoj. Në pjesën tash që jam deputet, kam shkruajtur 1-2 herë për problematika atje, me të cilat, me thënë të drejtën, kam marrë përgjigje super korrekte. Edhe 1-2 gjëra edhe shku në vend. Pra, kjo është me tipin e njerit pastaj. Jo për gjithë shka duhet t'i shkruash me në jonë. Patjetër. Po dëgjon. Ne kemi një është aq i po themi arroganca është perceptimi i jashtëm. Marrëdhënia, unë me kryeministin s'jena shok. Ai është kryeminist, unë jam deputet i partisë. Na bashkojnë aktivizimin të njëjtën parti, edhe fakti që unë jemi edhe deputet. Jemi të dy dhe deputet, edhe unë, me thënë të drejtën, deri tashi, politikat, jam një promotor i politikave të kryeministrit, po të kapit paketa maleve, për shembull, majta i qëndrim para ca ditëve. Je dakord me të? Me paketa maleve? Po. Unë kam majtë, po kalojmë të kjo, unë kam majtë i qëndrim për punën e paketës maleve. Paketa maleve, do të bëj paralelizëm, nuk e di se sa kohë kena. Kemi dhe pak. Në 2014, në janar 2014, bëhem drejtori i Fondit të Sigurimeve të Kujdesit Detyrueshëm Shëndetësor. Ishi SKSH-ja për rajonin e Lezhës. Një nga politikat që u bë atëherë nga Ministria e Shëndetësisë ishte çekapi falas. Edhe u implementu çekapi falas, unë drejtoria jonë ishte ajo që monitoronte çekapin falas. Edhe aty logjika ishte shumë e thjeshtë. Parandelimi është më i mirë se sa kurimi. Filloi kjo historia, filloi muzika, anatemimi i check-upit si paket. Opozita. 1, 2, 3, 4 mediatikisht u lut shumë keq me atë paketë. Ajo që ka ndodhur atje, ishte se unë e shifsha çdo ditë që për shembull në Lezhë, në Mirdit, në Kurbin, bashin analizat, ndodhte që bashin analizat, edhe vite tjetrin në zyrën time dhe thotë, o drejtor, më keni zartë smure. I kishte dalë kolesteroli, ndërkohë i kishte dalë kolesteroli timit 550, 600. Më keni zartë smure, më kanë shnoshë mirë. Jo ne ai duta që bani këtore, si ju vjen turp. Ne do na bën smur me zër. Pra praktikisht nuk e kuptoshin sepse shifshin influenca e anatemimit që po i bëhej qoftë politikisht, normalisht por rrjedhoi edhe mediatikisht. Pastaj e çoi atë politik që për mua është ndër politikat më të mira që kanë ndodhur në vendin tonë, politikën check-upin, e çoi në kufitet dështumes. Njerëzit nuk bashin më check-upin, se thoshin, le ka komunistat e bëjnë check-upin. Çe më bë këta, ja kanë bë këta komunistat me na vjet. Deri në këtë pikë shkoj. Kthehem prap te paketa maleve. Që është e njëjta formë. Çohen protest, vend pikë. Po, është anullimi paketës maleve. Mas asajt dorëheqjes kryeministit, anulloni paketën e maleve. Ma beso, kam pa një natë kur ishte kryeministri në theth. Edhe u kthy prej thethit kryeministri, ndërkohë mediat fillunen edhe banen objekt atë paketën e maleve. Ma beso Arber, ata që po e kundërshtoshin paketet e maleve në televizion, se ti në protest mund ta kundërshtosh, se del aty s'din gjatë që tu thonë po thot. Po e kundërshtoshin paketën e maleve në televizion edhe se kishin lexuar paketën e maleve hiç. Një 2-3 raste. Kishte, ore ke lexuar paketën e maleve për ju drejtohet ai tjetri për matan banakut. Percip tazia pa e kam se kishin lexuar. Thjesht, hajde ti bim se është një ndër pikat që duhet për mira, edhe të bëjmë politikë. Shive, unë kam menduar edhe unë kam shprehë që për mua personalisht është politika ndoshta më e mira që kjo qeveri ka ndërmarrë ndonjëherë. Pra, tokën e cila të takon ty me drejt Zotit, po jo me drejt ligjit,
sepse ti s'ke marrë dokument certifikat për atë, por ama ka thënë toka gjyshit tanë, në këtë moment ti mundesh me zhvillu, në qoftë se ke interes me zhvillu, edhe në qoftë se është një ndër zonat prioritare të shpallura për bashkisë për zhvillimin turistik. Tash ne e dim kalvarin e problemit të pronave që kanë në këtë vend. Unë kam shkuar edhe pak më përtej biles me atë. Tash ne në shtet, në këtë shtet, a kemi krim të organizuar? Po të pyes? A kemi? Po kjo nuk diskutohet. Po në botën perëndimore a ka? Po, edhe kjo nuk Në këtë shtet kemi korrupsion ne? Është problem. Po në botën perëndimore a ka? Ka, po ndoshta niveli është diferencë. Ne nuk po hym te diskutimi i këtyre Niveli është diferencë. Pyetja. Ne a kemi probleme me pronat në këtë vend? Është problem shumë i madh. Bota perëndimore a ka? Se ka hiç. Nuk jam i sigurt. Okay. Unë besoj që s'ka po. Pra, unë mendoj, kam shkuar se nëse ne kemi bën një prokurori edhe gjykatë posaçme kundër krimit të organizuar, edhe korrupsionit. Unë mendoj të njëjtën gjë do bëjmë me pronat. Ne duhet të bëjmë një gjykatë ndoshta të posaçme, speciale, me afat 3, 4, 5 vjet, 10 vjet, e cila do të jetë për pronat. Ore, paketa maleve, ti jep mundësinë me zhvilluar ty tokën që ti atë marr rastin personal. Ne nuk i kemi bërë letrat e tokës që kemi ne. Se ne s'kemi dashur me fut bashkëpronar gjykatësin. S'kemi dashur me fut bashkëpronar gjykatësin. Se si ke marr letrat e tuaja pa i dhënë pjesën e vet. Kështu ka pas funksionuar më përpara. Që ti të marrësh tokën tonë, duhet të jepsh jo, do jepsh lekët, do jepsh pjesë. Që të bash bashkëpronar. A duhet bash bashkëpronar drejtorin e kadastrës? A duhet bash bashkëpronar ATP-n? Shumë njerëz nuk kanë pas mundësi. Ne si morëm tokat tona, ne kur erdhëm thelbi i diskutimit e paketës maleve, sepse kjo është pika dhe dua ta mbyll këtu, është që do t'i merret toka atij që e ka, të zotit, pronarit. Ky është problemi. I merret apo jo toka? Se pastaj do zhvillohet një zonë që është tokë shtetërore. Atëherë, tepër kufizimet, hyj pak në term teknik, është shumë e rëndësishme kjo. Tepër kufizimet është poseduesi jo pronar. Poseduesi jo pronar është ti që ke tokën tënde, por nuk e ke me certifikat pronësie. Por ama vetëm ti mund ta bësh, mund të zhvillosh biznes aty. Vetëm ti mund ta bësh me disa të tjerë, qoftë kushrit për të rënë dakord, sepse tash kemi ardhur ka evoluar deri në pikën që pronarët e një pjesë të tokës mund të jenë edhe 30 veta. Por ama në qoftë se ti s'ke mundësi për ta bërë këtë, por ama ke vullnetin për ta bërë këtë, don për më e bë, merr edhe futesh me përqindje ta zëm siç bëhet sot. Kjo historia që kam një 2000 metër tokë, jap njërit bë pallatet i merr përqindjen tonë. Pra mund të bësh këtë histori. Por jo me detyrim. Absolutisht jo me detyrim. Absolutisht jo me detyrim. Pra ti mund të zhvillosh pronën tënde pavarësisht se nuk e ke me letra. Edhe një ndër këta qytetarët që janë, që unë se kam aplikuar akoma në fakt se po shoh mundësitë, sepse është çështje mundësish kjo puna, jam edhe vet. Pra, praktikisht ligji pa ne të mohet, pa e lexuar për asnjë moment. Po paragjikohet, jo po se pas unë kanë shkruajt shumë në qendrimet që kam marrë për paketën e maleve. Ligji paragjikohet jo se ba me ardha i tjetri se hyn aty ke toka jote, se po, shembuj që kanë ndodhur në këtë shtet, që nga 92-shi e deri sot, ne kena po raste të çuditshme që domethënë kena pa cirk me ligjin. Po ne nuk po flasim për cirkun, ne po flasim për ligjin. Edhe momenti që të janë të mën, ndodh ajo që bënollte me check-upin. Se kjo historia nuk vlerësohet, nuk shihet sa duhet. Pra duhet parë në evolim. Edhe pastaj kjo i lën vend atyre që çohen ngjes me menen që hajde si ta them ligjin e hajde si ta bëjmë një poshtërsi. Por ama ligji duhet përkrah, duhet promovuar çdo një njeri që e lexon, unë nuk mendoj që mundet me pas logjikën aq smur sa për me sulmuat ligj si ligj. Megjithatë pastaj është ka interpretime, por unë ta mbetet për të parë. Gjithsesi, Ermal erdhëm në fund të kësaj bisede. Faleminderit shumë kënaqësi që kishe. Shumë faleminderit për ftesën. Unë me thënë drejtën ndova si në kafe. Edhe asi na do bëm mohabet. Folëm shumë lirshëm edhe besoj që i tham ato që duhet thënë. Faleminderit shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Ndërkohë, me këtë episod erdhëm dhe në fund të ditës së sotme të Albania Newscast. Ju gjithëve ditë sa më të mbara, mos harroni bëni subscribe, jepni komentet tuaja, do t'i lexojmë me vëmendje, do t'japim edhe padyshim feedbackun më tej. Deri atëherë ditë të mbara.